Përgatisim diçka që unë kam mësuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gatim tradicional indian, është chicken tikka masala quhet. Unë dëshiroj me përgatit sot një biftek, e cili është me mish viçet dhe baza do t'i bëj me fruta. Të ka parë publiku i Shqipërisë duke gatuar? Kur? E kam premierën në Kosovë. Premier dhe e kemi ekskluzive, gatesën e Eltonit. Apo shenë që une e pasën bolë gjithi një shumë të mirë. Vënë që mi që pu menyës mirë, unë e të uarë këto të ki tripave. Dukesh shumë okej. Tu je dhe njerë, që ta ta ta? Dukesh shumë okej edhe këshu si që je. Mushimi është qejf edhe shije. Po, edhe shëndet. Shëndet dhe për një të vërë. Qërë, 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 Shumë profi e ty e prej qepë. Qepa. Bravo, bravo. Qepa, specialitet. Ty pas dy prejnë të angazhum në pun. A të kanë lënë pa hongëra. Jo, a të kanë lënë pa hongëra. E kene lënë pjallin pa hongëra. Jo, bre. Veç a jetë e përjetun aromat. Po, ty përjetoj aromat me nëzës pa presë mi përjetu kështu mi hongër. Shiko, kjo ishe ta mamë për emisionin tënë. Diçka po zjetë, diçka po zjetë, kjo ka zjetë, sa?